triumf historik, Messi fiton trofeun e parë në fanellën e kombëtarës Argentinas. Bartë kalë të rritin poshtë në Brazil në finalin e zhvilluar në Maracana me rezultat 1-0 falë golit spektakular të realizuar me parabolën nga Angel Di Maria. Në minutën 22, pavarësisht përpjekjeve të shumta, brazilianët e udhëheqën nga Neymar nuk arritën të gjenin dot rrugën e rjetës. Ky ishte shansi i fundit të Messit për të fituar një trofe me kombëtarën e tij dhe ja doli. I gjithë suksesin në këtë finali ju dedikua pleshtit, i cili është edhe lideri absolut i kësaj Argentine. Përsa i përket ndeshjes, ajo është një përballje tepër e luftuar, teksa gjyqtari nxorri nga xhepi plot 9 karton të verdh, teksa në fund ishit argentinasit ata që fituan.